fakt është diçka normale, është diçka që vazhdon prej shekujsh. Shkolla bujqësore në fakt më rastisi këtu ku ndodhesha, që ishte edhe një ndër shkollat më të vjetra bujqësore në Francë, është shkolla mesme, dikur ajo ka qenë një farë universiteti, por është larguar diku më përtej dhe është kjo shkollë jashtëzakonisht shumë e rëndësishme, sepse këtu ka shumë mollë, ka qeshia dhe dardha. Do me thënë këtu bëjnë dhe eksperimentet, këtu është baza kryesore ose aja e fillimit të gjithë shkaje, ku fermerit mësojnë, ku fermerit, do me thënë studentet mësojnë, janë studentë të mesën, shkollë e mesën bujqësore, ku këta janë teknikë shumë të aftë, ku mësojnë të se si të shkartojnë, mësojnë të si të krasisin, mësojnë të si të mbjellin një pemë, një perime, këtu do me thonë trajnohen edhe për të gjetur tregje, ndjekën dhe inxhinier bujqësor, në fakt hera parë që kisha dhe gjuar, unë kam shumë informacione për këtë. Hera parë, inxhinier bujqësor? Inxhinier bujqësor hera parë që po e dëgjoj, unë nuk më kishte vajtur mendja që ka inxhinier bujqësor. Në fakt, ky inxhinier bujqësor merret me të ardhmen e tregjeve, hulmoton tregjet e reja, shikon rritjet në varietetet e reja, këta bëjnë dhe sondazhe. Diçka interesante të kjo shkollë është se ka rreth 25 hektar tokë që bjen afërsisht 250 lëm. Këtu të gjitha varietetet e para që futen ose testohen, hibridizohen, mbillen te kjo shkolla.